Qendra Kulturore e Fëmijëve Kryeministër, ka qenë prej disa vitesh e amortizuar, por më pas edhe tërmeti bëri një goditje të, domethënë dëmtoi disa pjesë të saj, më tej vendosëm me buxhetin e bashkisë që të bëjmë ndërhyrje. Është një objekt i cili është ndërtuar pjesërisht me në vitet 30 gjatë kohës që është ndërtuar Banka e Shqipërisë dhe pjesa tjetër në vitet 70, pra janë bashkuar dy godina. Gjatë pjesës së rekonstruksionit u përpoqëm që ato elemente të cilët ishin të objektit të vjetër të dilin pa për t'rëguar kështu edhe atë rrugën apo kohën në cilën është jetuar kjo godinë. Ka një sipërfaqe total për rreth 2000 metër katror. Rreth 1000 fëmijë marrin pjesë në aktivitetet e kësaj qendre. Është kryesisht artistike, pra te balet. 1000 fëmijë. Janë kryesisht aktivitete artistike që kryejnë këtu, por edhe përgatiten për olimpiada të ndryshme, kryesisht në matematik. Kjo është një sallë baleti dhe sallë e valleve tradicionale që mësojnë fëmijët këtu. Ka kurse pikture, ka kurse të gjuhëve të huaja. Kemi filluar ato, kemi caktuar grupin e kolaudimit për të parë gjithë elementët. Objekti ka pasur disa shkallë, sepse duke qenë ndërtuar në kohë të ndryshme, kishte ndërhyrje të ndryshme në kohë, i kemi bërë të mbyllura disa prej tyre për ta shfrytzuar më tepër ambientin. Ndër vite kjo qendër ka nxjerr fëmijë të talentuar. Dy vitet e fundit jemi përfaqësuar në Eurosong me fëmijë nga kjo qendër. Gjithashtu në olimpiadat ballkanike të matematikës nga 15. Këtë i pastroi mirë këto inxhinierë këto kornizat. Këto janë ekzistuese të vjetra. Këtë i pastroi mirë aty të cepat ato çak çak. Në vjetër të ndalim pa mos jetë çështje. Këtu kemi, do të realizojmë dy eventet të rëndësishme në këtë vit. Së pari, Gzim Mishketa, baritoni dhe artisti Hynë nga Durrës, ka themeluar Durrës Opera Academy dhe do të bëjnë në Korrik një masterclass. Dhe së bashku... Do të ekspozita. Po, dhe kati që është poshtë dhe ka vetëm aksesin nga rruga. I kemi parashikuar që tjetë një galeri pikture, për, kryesisht për fëmijët, do me thënë, dhe... Kemi menduar të vendosim dhe emrin e Viktorit Ibrahim Kodra, sepse nuk kemi institucionet që mbajnë emrin e ti. Lartë kemi salën e aktiviteteve. Ky është ashensori për të lëvizur fëmijët me aftësi ndryshe apo edhe të rriturit. Gjithashtu dhe nyjet sanitare janë parashikuara edhe për fëmijët me aftësi ndryshe. Këtu kemi një sallë e cila është rikonstruktuar totalisht në të gjitha elementët e saj. Përveç rikonstruksionit të rifiniturave, janë bërë dhe vendosja aspirim kondicionimit, të gjitha elementët, ndriçimi e shirit. Tashmë jemi në përfundimin e punës të skenës që të bëjmë inaugurimin besoj brenda një muaji. Super. Nga ana tjetër dhe UNDP-ja na ka bashkëfinancuar një pjesë për arredimet, pra një pjesë jam vendosur me kontratën, një pjesë ato që duhen në përklasa, i kemi me një donacion të tyre. Këto janë dhëmat e zhveshjes për fëmijët të cilët do të bëjnë aktivitetin në sallën e madhe. Dhe këtu kemi dhe një taracë e cila për hapsirën që ka, do të shfrytëzohet edhe për aktivitetet të ndryshme, kryesisht gjatë stinës pranverës edhe gjatë vjeshtës, që është edhe moti më i përshtatshëm për qëndruar jashtë, se në verë, në sigurisht që është nxehtë. Të ndërnëri pi pongu dhe i shaut, do vendosen 4 fusha pi pongu, arresh, edhe disa shkallë rozmur, në nga ditë e shkallë. E shaun e kemi mirë të ndurës, o? Po, dhe Raldi që është kampion, po, është... Janë njësa kampion bote, po. Shëvë, në shonë. Po, po, jemi në përfundim, për mbyllim në përfundim.
Po mirë keni punën në botë, përdo në këto... Ndi që ka... Ato janë që të... Që bëndë diferencë. Bëndë diferencë. Ka detajt bukre që dojnë të pare në gjithë. Edhe këtu du të me bëndë në qka... Po, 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 Mendojmë që me përmirësimin e kushteve, patjetër edhe numri i fëmijëve që do regjistrohen do të jetë akoma më i lartë. Bëhet fjalë që nga mosha 6 vjeç deri në moshën 15 vjeç marrin pjesë këtu. Aty shohim dhe elementët të objektit vjetër, domethënë gjithë forta që duket aty. Super.